Lëvizja qytetare zgjon nga Shkupi do të iniciojë peticion për mbledhjen e nënshkrimeve në Maqedoni, Shqipëri dhe Kosovë për anulimin e vendimit për ndërtim të kishës ortodokse maqedonase në themelet e shtëpisë Nënës Tereze në Shkup. Paralajmëron kryetari kësaj lëvizje Artan Grubi. Ai thotë se fillimisht si shoqja do të përkrajnë iniciativën për referendum kundër ndërtimit të objekteve fetare në sheshin e Shkupit. Zgjohu mbështet nismën për referendum kundër ndërtimit të objekteve fetare në sheshin e Shkupit, me qëllim që të mbrojë me qëllim të vazhdimit të fushatës së saj në mbrojtje të trualit shqiptar, vendit të lindjes së nobelistës shqiptare Nën Terezë, dhe besojmë që suksesi i këtij referendumi do ta ruan trashëgimin kulturore shqiptare në qendrën e Shkupit dhe do të jep një shkelm të fortë tendencave qeveritare dhe kishës ortodokse për përvetësimin dhe asgjësimin e figurës së Nënës Terezë. Në qovë se edhe ky referendum dështon, që pak dyshojmë, atër zgjohu do t'i drejtohet edhe Prishtinës dhe Tiranës për mbështetje në këtë fushat për të mbrojtur figurën e Nënës Terezë dhe shtëpinë e lindjes së saj nga përvetësimi dhe asgjësimi. Dy organizata jo qeveritare tashmë kanë filluar iniciativë për organizim të referendumit kundër ndërtimit të kishës dhe xhamisë në sheshin e Shkupit, pas anketës së realizuar në bazë të së cilës 70% e qytetarëve janë prononcuar kundër ndërtimit të objekteve fetare në sheshin qendror të Shkupit. Ideja për ndërtimin e kishës ortodokse maqedonase në sheshin qendror të Shkupit, mbi themelet e shtëpisë së Nënës Terezë fillimisht ishte e qeverisë së Maqedonisë. Mirë, por pas ngritjes së iniciativës para gjykatës kushtetuese kundër këtij vendimi nga ana e lëvizjes qytetare zgjohu, qeveria u tërhoq dhe vendin ku parashihet të ndërtohet kisha i adhuroj kishës ortodokse maqedonase.